Ambasadori Amerikan Donald Lu ka marrë pjesë në forumin rajonal për konsultimin publik mbi reformën në drejtësi. Takimi është zhvilluar në sallën e konferencave të Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës. Në fjalën e mbajtur, ambasadori Amerikan Lu ka pasur kritika të ashpra për sistemin e drejtësisë, pasi sipas tij, në sistemin e drejtësisë në Shqipëri janë verifikuar raste tronditëse. Teksa ka folur mbi nevojën e reformimit të sistemit të drejtësisë, ambasadori Lu ka theksuar se kjo është tetë e rëndësishme për të kthyer besimin e publikut në këtë sistem. Të gjithë kemi nevojë të luftojmë për gjykatës dhe prokurorët të pasur, ashtu siç kërkojmë të identifikojmë dhe ndeshkojmë ata që janë të korruptuar. Po skandalin fëmi për para, një shëqëri e fërë civile dhe një sistem disiplinor funksional zbuluan gjykatësit e korruptuar. Një dëshmitar guximtar ndihmoi hetuesit dhe prokurorët me përvojë që përfundimisht ti dënonin ata. Këto janë mjetet demokratike që përdoren për të monitoruar gjykatët amerikane dhe që e ndihmojnë sistemin ton të drejtësisë të korrigjojë veten. Shpresari ime është që ky proces i reformës në drejtësi të krijojë gjithashtu një sistem që restauron besimin e popullit shqiptar në sistemin e tij të drejtësisë. Diplomati amerikan në vendin tonë ka vënë dukje se vitet e fundit vetëm 3 gjyqtarë janë dënuar për korrupsion dhe asnjë prokuror. Ai ka shprehur keqardhjen deri për krimet e pandëshkuara, ndërkohë që kërkoi një pjesëmarrje më të gjerë të publikut në konsultimet për reformën në drejtësi.